falënderimet kul mora qofshin për Allahun e lartë madhëruar. Atë falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk meriton të adhurohet askush tjetër me merit përpos Allahut fuqiplot dhe se Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, vazhdojmë fjalimin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili na sqaron qartë dhe bukur për 7 mëkatet shkatruese dhe vjen tek mëkati i fundit për ta sqaruar duke thënë kështu: wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat. Dhe njëra prej mëkateve o njeri, e cila do ta shkatroj dunjan dhe ahiretin tënd, është akuza dhe shpifja për gratë e ndershme muslimane dhe të pastërta. Andaj të ndëruar vëllezër, dijeni Zoti ju mëshiroft se Islami ka ardhur tek njerëzimi me parime dhe me qëllime të qarta dhe të veçanta, që dietarët e kanë quajtur maqasidu sharia, pra qëllimet, objektivat e shëriatit që kanë ardhur për të mirën e njerëzve. E njëra prej këtyre objektivave është ruajtja e nderit të njeriut. Për këtë arsye kanë ndaluar dhe ka tërhequr vërejtjen që tek njerëzit mos zotëroj përgojimi, të mos zotëroj akuza pa baza, të mos zotëroj ofendimi, për arsye se shumica e paragjykimeve në mesin ton vinë si rjedhoj e neglizhencës ton për t'i verifikuar lajmet. Për këtë arsye, kush mediton në fjalet e Allahut Azza wa Jall, e gjenë se është një gjë e shëmtuar që njeriu të akuzoj pa baza dhe pa argumente. Andaj Allahu tha në Kur'anin famlar në surën Hujurat: ja eyyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar dhe mbaheni për këtë besimin, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, nëse ju vjen një i pandershëm dhe i pandërgjeshëm me ndonjë lajm për dikë, fatabayyanu, vërtetojeni mirë atë lajm para se të shprehni ndonjë gjë për të. An tusibu qauman bi jahalatin فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Në mënyrë që ta akuzoni dikë me një ignorancën tuaj dhe pa fakte dhe argumente, e pastaj të pendoheni dhe të largoheni nga ajo që keni bërë. Andaj të ndëruar dhe zër, akuzimit të tjerëve dhe ofendimit të tjerëve dhe shpifja për të tjerët, sidomos në imoralitet, është njëra prej gjërave të shëmtuara dhe prej gjëra mëkateve më të mëdha që Allah Azza wa Jall e ka ndaluar në shumë ajete kuranore. Direkt Allahu na shpjegon në surën Nur që ndalohet për muslimanin dhe muslimanen ofendimi dhe shpifja për imoralitet ndaj grave besimtare të pastërta dhe të devotshme. Andaj Allah Azza wa Jall në njërën prej këtyre ajeteve kuranore na tha: inna alladhina yarmuna al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat, ata të cilët i akuzojnë motrat muslimane të ndershme për imoralitet, ndonë se nuk kanë fakte. Allahu Azza wa Jall tha: lu'inu fi dunya wal akhira wa lahum adhabun adhim. Ata janë të mallkuar në jetën e kësaj bote dhe në jetën e botës tjetër, dhe dënimi i Zotit për ta do të jetë shumë i madh. Gjithashtu Allahu Subhanahu wa Taala në lidhje me këtë na tha në Kur'anin famlar: وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا, pa ata të cilët i dëmtojnë, e dëmtojnë nderin e muslimanëve dhe muslimaneve, e besimtarëve dhe besimtareve, në atë që ata nuk e kanë bërë dhe nuk kanë faj për të, atëherë Allahu Azza wa Jall çka po thot: فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَإِثْمًا عَظِيمًا, me të vërtetë mbi supet e tyre kanë bartur një barë të madhë dhe një mëkat shumë të madhë. Për këtë arsye të ndëruar dhezër, jo rasisht pejgamberi sallallahu aleyhi sallam në hadithin që jemi duke trajtuar me gjumate të ravijuse, njëra prej 7 mëkateve më të mëdha shkatruse
e konsideroj akuzimin dhe shpifjen për ndërshmërinë e motrave të pastërta muslimane. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, transmetohet nga Ebu Hurejra, Allahu qoftë i kënaqur me të, se e ka dëgjuar Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam të thotë në një hadith, kush shpif për imoralitet në ndonjë grua të ndëruar vëllezër, qoftë edhe ajo e cila është zhveshur dhe dëshiron që përmes zhveshjes së saj të ndikoj tek mashku i tjerë, ne nuk guxojmë që ta akuzojmë atë për imoralitet, nga se është një vepër e rëndë. Ndonëse nuk e pranojmë veprën e saj, ndonëse themi që është një vepër e ulët, por nuk guxojmë asesi si musliman që ta akuzojmë për imoralitet atë, nga se ne nuk kemi dëshmi për te. Andaj Muhammed a.s. më tha, ku shpif për dike për imoralitet dhe është në prëmsin e ti, do ta ketë një dënim të madhë në ditën e kiametit, deri sa të mos vërtetohet e kundërta në ditën e kiametit. Do të jetë i burgosur në xhehenamin e Allahut Azza wa Jall, ai person i cili e drejton gishtin për imoralitet nga besimtarja apo besimtarja, deri sa të mos vërtetohet e kundërta në ditën e kiametit. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi. Andaj të ndëruar vëllezër, dënimi ati që shpif është i madhë në botën tjetër, por gjithashtu dënimi i madhë do tjetë edhe në jetën e kësaj bote. Andaj ata të cilët shpifin për imoralitet i kanë dy dënime në këtë botë. Dënimi parë është dënimi fizik, kurse dënimi dytë është dënimi edukativ. Të gjitha këto dy dënime janë të nxjerrura me argument nga fjala e Allahut fuqiplot, ku tha: "Walladhina yarmuna al-muhsanat", fa ata të cilët i godasin dhe i ofendojnë dhe shpifen për motrat e ndershme muslimane, thumme lem jetu bi arbaati shuhada e fejliduhum 80 jalda, dhe pastaj nuk vijnë me katër dëshmitar për atë që kanë pretenduar, goditni ju me 80 shkopin, wala taqbalu lahum shahadatan abada. Pra dënimi parë fizik i tyre është goditja me 80 shkopin, nga se Islami ka ardhur me rregulla të ndëruar vëllezër, o ju musliman, jo për t'i dënuar njerëzit, po për ta mbajtur stabilitetin e mesin e tyre, për ta mbajtur vëllazërinë e mesin e tyre, për të mos lejuar që ata ta akuzojnë pa argumente dhe ta ofendojnë njëri tjetrin. Andaj erdhi me këtë dënim si mas fizike, në mënyrë që njeriu të logjikoj dhe të tjerë të marrin mësim. Pastaj dënimi dytë, Allahu tha në Kur'an: "Wala taqbalu lahum shahadatan abada", dhe mos e pranoni kurse si me dëshminë e tyre në këtë jetë, as në martesa, as në vrasja, apo në diçka tjetër. Wa ulaika humul fasiqun. Dhe dënimi tjetër edukativ i tyre është se ata do të konsiderohen prej njerëzve të ulët. Ata do të konsiderohen prej Allahut Azza wa Jall dhe prej besimtarve, prej njerëzve fasika, gjunahçar, mëkatar, cilve gjithsesi nuk ju pranohet, nuk ju pranohet dëshmia. Pastaj të ndëruar vëllezër, shtrohet pyetja: pse erdhi Islami me këto forma të tërheqës së vëmendjes dhe erdhi me këto dënime në jetën e kësaj bote por edhe të botës tjetër për ata të cilët shpifin? Urtësitë e kësaj janë të fuqishme, urtësitë e kësaj janë të mëdha, të ndëruar vëllezër. E para prej tyre, pengimi dhe largimi i akuzave ndaj njëri tjetrit. Andaj si rrjedhoi e dënimeve të dobta që i kemi në shtetin ton, shiko se si akuzohen njerëzit mes veti. E dyta, të ndëruar vëllezër, ruajtja e nderit të njerëzve, nga se sot ka ardhur koha që të pandershmit ngriten lart dhe i akuzojnë të ndershmit. Andaj Islami erdhi që t'i dalloj këta si ditën edhe natën që ka dalluar, si kurse që dallohet ai që shikon atë që është i verbër. Erdhi t'a dalloj atë i cili është i ndershëm dhe atë i cili është i pandershëm. Dhe treta, të ndëruar vëllezër, mos përhapja e armiqësisë në mesin e familjeve, nga se kur ka shpifje, sidomos për imoralitet, është rreziku që të vriten njerëzit mes veti. E kur jemi këtu, të ndëruar vëllezër, dua ta të rëgëj një ngjarje në formë të shkurtuar. Një shpifje që është bërë për njëre nga gratë me të ndërshme të muslimanve,
Vajza e Siddiqut, Ebu Bekrit, radiallahu anha, Allah qofti i kënaqur me te. Gruaja dhe bashortja Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, nëna e besimtarve, Aisha, Allahu qofti i kënaqur me te. E kishte humbur në një karavan duke ecur, e kishte humbur një varse, që ja kishte dhe një motër huar. Andaj kure pa që ishte humbur ajo varse, zbritin nga deveja dhe filloi që ta kërkonte derisa ta gjente. Kur e pa se karavani ishte larguar dhe ishte zhdukur, tha patjetër që ata do të kthehen dhe do të më gjejnë mua. Kur ta shohin që nuk jam mbi deve, do të më gjejnë mua. Dhe papritmas e mori gjumin të ndëruar vëzër, nga se ishte shkretir dhe ishte një kohë nxehtë. Ishte kohë, domethënë, nxehtësi shkretinore. Andaj filloi që të flente. Ishte një person, një sahabi i dashur dhe njohur, që Muhammed a.s. gjithmon e këshillante që të vënohej pas karavanit nëse dikush kishte ngecje gjatë rrugës apo kishte nevoj. Ishte Safuan ibn Muattil. Dhe të ndërua vëzër, a i erdi pas e që ishte kishte luftuar në Bedër, erdi pas karavanit dhe gjejti Aishën duke fjetor. Për të zgjuar tha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te Allahu të jemi dhe me sigurisë të kaj do të kthejmë, i çuditur pse Aisha në atë vend. Dhe pasi që u zgjua Aisha të ndura dhezër, transmeton Aisha, tha asë një fjalë nuk ma ka folur, deri sa kemi shkuar në Medinën e Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam. Mirë po duke shkuar atje të ndura dhezër, ishte një munafik, një hipokriti Medinës i njoftur, Abdullah ibn Seluli, i cili kure pa Safuanin me Aishën, atëherë, u aktivizua generatori i munafikave dhe hipokritve në mënyrë që t'i përçojnë muslimanët ashtu si që bëjnë edhe sët, dhe të ndrua vëzër tha, unë besoj që këta dy kanë bërë dhe kjo grua e ka mashtruar Muhammedin alayhi salam. Dhe të ndrua vëzër për qudi lajmi u përhap shumë në Medine, sa që në gjdo cep, në gjdo shpi u përhap lajmi se Aisha është tradhtare Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Këtë lajmë e mori vesh me dhimbje të fuqishme Muhammed a.s. Këtë lajmë të rem e mori me dhimbje të thejë Abu Bekri, babaj Aishës radiallahu anha, e gjithë Medineja. Aisha filloj të qanë të shumë të nërruar vëzër. Dhe ishte se mund ato dit, një muaj resht u përhafen lajmet. Deri sa një dit u të buan Aisha, Abu Bekri, babaj e saj dhe nëna e saj, por gjithashtu dhe Muhammed Mustafa sallallahu a.s. Muhammed a.s. i tha një fjalë, tha Aisha, nëse ti ke bërë këtë mëkat, pëndohu tek Zotin nga se Allahu është i mëshirshëm. Allahu i falë ata që pëndohen. Mirë po, nëse ti je e pasër nga kjo punë, Allahu do të shpallë diçka për ty. Dhe Aisha radiallahu anha, duke qajtur të ndëruar vëllezër, i ndali lotët. I u than lotët të ndëruar vëllezër dhe e lutja Allahun azza wa jall. I tha babait të saj, thuaj diçka Rasulullahit, se unë jam e pafajshme. Tha nuk di çka ti them Abu Bekri. Dhe çajti. I tha nënës së saj, thuaj diçka Rasulullahit, nga se ju më njeheni më mirë, unë jam vajza juaj. Tha nuk di çka të them. Dhe pastaj të ndrua vëllezër filloi që të çante dhe u vetmua dhe kërkoi prej Allahut Azza wa Jall shpëtim. Kërkoi prej Allahut Azza wa Jall që të pastrohet. Andaj të ndrua vëllezër, siç ishte duke ndajt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i erdhi një rendim i rënd. Dhe i erdhi dhe i shkuan djersët, nga se kur i vin të shpallja Muhammed dhe Alislam, rëndohej dhe i derdhë të djersët e shumëta, nga se i vin të Gjibrili, shpallja Zotit Subhanahu wa Ta'ala. Andaj të ndëruar lëzër, i erdhi duke i thënë dhe ungrit pas taj pejgamberit sa më tha, për gëzim për ty o Aisha, pas një muaji, që një ku kur e gëzën të Aishen, i fliste asaj, nuk e hidhron të atë një muaj rësht pejgamberi Islam u distancua prej saj. Andaj i tha, për gëzim për ty o Aisha, nga sa Allahu të ka pastruar në nënt ajete koranore, Allahu subhanahu wa ta'ala dëshmon për pastërtinë e Aishës dhe dëshmon se ajo është njëra prej grave më të ndershme të muslimanëve. Andaj të ndërruar vëllezër, kush dëshmon që ti kthehet këtyre ajeteve janë në surën Nur. Nënt ajete koranore, saqë Aisha e trënditur tha, mendoa që do t'i vinte në ëndër pejgamberit alislam, se unë nuk e kam të radhtuar atë. Por ja që u qudita, kur Allahu Azza wa Jall i zbriti këto ajete koranore për pafajsin time dhe pasërtin time, e do të ledzohen dhejre në ditën e kiametet. Allahu e këpër për nga madhështia kësa njëjarje. Andaj të nërua vëzër, këmë e kati madhë, dhe gjitha ato me kate që për një periudhë të gjatë,
i cekëm para jush, si që ishte shirku, magjia, vrasja njeriut pa hak, ngrenja kamatës, ngrenja pasurise jetimit, ike nga fushbeteja, dhe akuza ndaj grave të moralshme muslimane, janë vetëm disa prej mëkateve të mëdha, që pejgamberi sallallahu aleyhi sallam më munduat nësionante në hadithet e ti dhe e elaboruan djetartë musliman, e lusim Allahun azza wa jall, që të largohemi dhe të distancohemi prej tyre. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na i pastroj zemra tona dhe të na bekoj me zhlise tona dhe ashtu si qemi takuar në këtë vend të bukur të na bashkojnë gjennetul firdaus. E kulu qauli hadha wa sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum.